Të me qenë se mu da mundësia të dalë të procesin fshesa, si dha, do t'i qapo, unë kam qenë vetë, e kam përjetuar vetë. Kam qenë një malet Kastorias atërë dhe kam pasë një histori shumë tjelur. Po kjo zdo të në thotë në këtej 30 vjetë mrapë, ba, edhe të në ersoj, sytë kur bëjmë fjalë për proceset e pa drejta ligjore që po bëjmë që standardet e dyfishta që po zhjurojnë që. Sot rreziku është që këto paraburgimet të stërzgjatura, 3-4 të paraburgosurve në Shqipëri presin vendimin gjyqësor. Një të katërt. Amerika një deklaratë siç bënte me gjyqin e të pesëve në vitin 1995. Me gjyqin e të pesëve. Ja, ta, ata kanë namin me deklarata kishte për ditë dhe media gazeta koha jon i botonte për ditë. Përse nuk kemi një deklaratë nga diplomacia amerikane? Ju lasë të mbaronit edhe nga qështë fundit besoj. Kam bajta të një një një. Kërkoj djesë avokat, po besoj ky është thelbi që pse diplomacia amerikane nuk bëri deklaratë si në gjyqin e të pesëve. Diplomacia amerikane në fillimet të këti procesin e kemi pa një deklaratë. Sa filloj, sa u arestua ditët e para. Ka pasur një deklaratë të një personazh e tjetë, zënë të qa ishte. Së dyti, përsa i përket procesit, dhe në thamë, se sa kjo është, këtu duhet na preokupoj standardet e drejtësisë. Nuk ka qenë kështu drejtësia. Pretendohet që është bërë më mirë, por nuk ka qenë kështu. Atëherë mundet të thot, jo vetëm që dënohesh pa prova, jo vetëm që falsifikohen provat, por janë dhe selektive, janë në shkërtim të ne. Si mundet ta komentoj për të zënë dhe një standard tjetër të dyfisht të zote të zonjës Irena Gjoka të procesi Beleri dhe të procesi Berisha. Te kërkesa që kemi bërë ne për leje të posaçme zonjës Irena Gjoka shprehet në vendim. I marim për kazus rastin Froku. Si është lejuar rasti Froku, si është interpretuar kushtetuta kur u lejua i burgosur të shkojnë parlament, ma jetë edhe në lejeta. Zonja Gjoka thotë, nuk është kështu, është refuzuar Froku. Shkojnë të Berisha. Berisha i kërkon leje për mua në mënyrë jo të duhur për të shkuar, se tjetër leja për të shkuar në punë, për të shkuar në detyrë, dhe tjetër leja për të marrë mandatin, është ndarë, për të marrë mandatin nuk pengohet në botë, nuk ka, Europa, edhe Strasburg do shprejt shumë shpejt për të qeshtje. E zoti Berisha, zonja Gjoka thot, është e vërtet thot që në dy raste është lejuar zoti Froku të vejnë parlament dhe thot dhe ditët kër është lejuar, po për ligjet me çanda do. Pra, e njëjta gjyqtare, në dy raste e njëjti në përjuze, pak shemë i brenda një bisedet shkurtur, si këto, kjo drejtësia e re ka plot. A dhe po të temë, qëto temë sot duhet jetë këtu. Mirë. Si jo vetëm të Beleri që bëhet një proces i pa drejt, po kujdo tjetër, sepse nesër do t'i vej dhe familjarit policit që ka bërë të gjë, dhe familjarit prokurorit, edhe misis prokurorit që ka bërë të gjë, edhe familjarit të gjyqtarit që ka bërë të gjë. Se më të rezikshëm janë ata që vetë afrohen, se ata vetë afrohen sot, dhe vetë afrohen dhe nesër të një patron i ri nesër pas nesër. Përsa i përket sjedeve, se mbajta shënim dhe këtë, si do vej, si të ata e sjedeve, me ndonë, ligji ka parashikuar që. Ligjërisht, qëfar duhet ndodhi kur një kryetar bashkije dënohet? Ligjërisht, atë që ka ligji, themin e, ligji për qeverisje mendore i ka përcaktuar, duhet të lejohet, betohet, që të marri mandati, në një 6 vjetë, është pjesë e mandati, po se lejohet, betohet, si do të shkarkoja, edhe me i vendim formës prerë, do jemi prapë për para një ngërqi, si do të shkarkosh, si do të shkarkosh, si do t'i bëzë gjedit e reja, duhet më lidhë dhe të këshiri ministrave për të shkarkuar, po si shkarkon, kë shkarkon këshiri ministrave në qovë se ti nuk e lejon, për një minut të marri mandatit, ata nuk e lejon të marri mandatit, se të ikën fryma e Goros në ajo bashki, edhe ata punojnë si të atje, marim fryma më tjetër, po nuk e lejojnë të ndryshoj fryma, duan fryma në... Pra, ideja nuk është që nuk do lejojnë të betohet edhe në ambjentet e burgut? Po nuk do lejojnë, do vazhdoj 4 vjetë Gorua, 4 vjetë ka për të vazhdojnë Gorua, kjo është pendimi jo, s'ka pasur zjedhje, një marë... Qeveri Lukasës, mund të vazhdoj Gorua aty këshu në këtë situasi, do vazhdoj Gorua, aty do këtë zjedhje. Nuk duan të intervenim Në fakt, avokat, unë e di që ju nuk ju ka shpëtuar se jeni i kujdesshëm shumë Rama në një publikim në rrjetin social X para në mos gaboj një muaj e pak javësh, u shpreh dhe tha që është i shkarkuar Jorgo Goro, por ne duhet ndjekim procedurat e Bashkimit Evropian të kuptojmë se çfarë duhet bëjmë për Bashkinë e Imarës. Jo, nuk e tha kështu, e mori sfondo në vendimi i pikërisht kësaj treshe, që tha të shpallim gjendjen e jashtëzakonshme, nuk tha, po të thotë bashkimin e Europian si dhe këtu,
po tha gjendje jashtëzakonshme, si në Spanjë e tjera, i referohet shteteve të caktuara. Ne duam si Europa, nuk duam si gjendje jashtëzakonshme, po si jetë si Europa, ne atë duam. Okej, okay, mirë. Sa po kushtetuta. Dua të... Këto dite ka fjallën kushtetuta. Avokat, dua të të falenderoj shumë për ndryrën sot të program dhe kohën, se di që ishe i zonë, shumë falimderit. Për shëndes treve, falimderit shumë dhe mua. Falimderit shumë. Qafoku, falimderit për ndryrën sot. Do të jam fakt të vazhdoja bisedën me Edmond Gurin. Edmond, të kërkoj ndjes për minutat që u desh të prisje. Të lutem, dua të ndalej pak tek ai lajmi që dhe më herët se janë duke shpërndarë të gjitha mediat ndërkombëtare në fakt takimin mes Mitsotakis dhe Vladimir Zelenskit që duket të paktën sipas asaj që thon mediat greke po zhvillohet normalisht pavarësisht se më herët ka pasur bomba në afërsi të presidentit Zelenski. Sipas mediave greke, raportohet që në orën 11:43 minuta ditën e mërkurë, pranë autokolonës së presidentit Zelenski, që ndodhej 150 metra nga autokolona e trupit diplomatik të kryeministit Mitsotakis, ka shpërthyer një raketë hedhur e lëshuar nga Rusia. Fatmirësisht nuk ka pas blenduar. Menjëherë shefi i shtabit i përgjithshëm i Ukrainës ka bërë një kontakt me ministrin e mbrojtjes greke, zotin Nikodedias, të cilin e ka informuar për ngjarje në fjalë dhe ka siguruar atë që çdo gjë është në kontroll dhe nuk ka të lënduar apo të plagosur. Dhe nuk ka rrezik për jetën e kryeministit grek. Pra është çdo gjë okay. Kjo është ideja. Është çdo gjë okay. Fatmirësisht. E kuptoj. Edmond, dua të falenderoj shumë sot për kohën. Shumë faleminderit. Edhe për sqarimin e mediave greke se un nuk e njoh si gjuhë dhe më ndihmon gjithnjë edhe me ato përkthimet e titujve. Shumë faleminderit. Mirë, do ndalemi shumë pak sekonda në një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë.